Shpirti i Dhelprës do të tentoj të përfitoj. Por Naruto nuk është një djali zakonshëm. Ai është ndryshe. Madje, jam i bindur që është një student i shkëlqyer. Por Naruto sigurisht që e një dhimbje në thellë të vuajtjes. Nuk ka asnjë të përbashkët me Dhelprën. Ai është djaloshi i fshatit të gjethës. Mori fund. Naruto, nëse do të guxosh ti prekës qoftë edhe një fije floku mjeshtra i rukës, ke për të papaguar shtrejnë pastaj. Dhe tani teknika superiore e multiplikimit të trupit! Mjeshtër Mizuki, e Asulmo! Nuk dore të më zhduki me një goditje? Jepi pra forca! Çfar pret? Mos do që të t'lutem? E lëshova pak dorë në këta, apo jo?